Aktorja që po shikoni në ekran quhet Tringa Rexhepi në rolin e Mrs. Loveit. Është prodhimi më i fundit artistik i tipit musical të Sheridan College me titull Sweeney Todd. Sipas Michael Rubinoff, producenti mirënjohur dhe një heras zëvendësdekan i Fakultetit të Arteve në Sheridan College, Tringa është një nga studentet më të talentuara të sapo diplomuara nga ky kolegj me një të ardhme profesionale të shkëlqyer. Ka ardhur vetëm 8 vjeç në Kanada së bashku me familjen dhe disa mijëra refugjat shqiptar nga lufta e vitit 1999. Me talent të madh artistik dhe një përkrahje të shëndosh nga dy prindërit e saj artist, Tringa Rexhepi është një përfaqësuese e denjë e brezit të ri të shqiptarëve të Kosovës të rritur në diasporë. Ajo të frymëzon me talentin shumë planësh dhe të bën ta shohësh më me optimizëm të ardhmen e rinisë shqiptare. Njerëz të tillë janë gjithnjë të mirëpritur në minutat tona. Tringa, mirë se erdhët në minutat e Pasqyrës Shqiptare. Faleminderit shumë. Atëherë me dy fjalë për kurioztinë e televizionistëve të Pasqyrës Shqiptare, nga jeni dhe sa kohë keni këtu në Kanada? Jam e Gjilani të Kosovës dhe jam në Kanadë prej kohës luftës. Prej vitit 1999. Sa vjeç keni ardhur atëherë këtu? 8 vjet i kam pas. 8 vjet. Po. Dhe ku vendoset mas pari? Familjen e kam në Halifax, kurse unë studioj në Toronto. Në Sheridan College. Po. Këtu ku po zhvillojmë edhe bisedën. Në Oakville. Atëherë juve jeni një artiste e re, shumë planche, që këndoni, luani në teatr, luani edhe në instrumenta, kërceni. Si mbritët deri këtu? Është goxha punë, është goxha, kërkohet shumë talent, po dhe shumë punë, apo jo? Po, jam këngëtare dhe aktore. Kur kam ardhur në Kanadë prej luftës, kam marrë bursë përhershëm në Neptune Theatre në Halifax dhe aty kam studiu aktrim klasike dhe këndim, kurse kam luajtur edhe në disa drama dhe kam kënduar në disa koncerte, edhe ashtu kam studiu violinën, pianon në shkollën e muzikës, kurse aty kam dhënë edhe mësim. Prindët tuaj duhet të kenë qenë edhe duhet të jenë akoma shumë mbështetës, domethënë me siguri ata ju kanë përkrahur apo jo? Po, babi im është piktor dhe i bën violinës, kurse mami im ka qenë aktore. Dhe gjithë familja ime mirët me instrumente, me muzikë, me këndim, kështu që këtë familja jena me art. Kur ka qenë, nëse mbani mend, dalja juaj e parë publike si artiste, këngëtare ose në ndonjë vegël muzikore? Po, qatë veç që kena ardhë në Kanadë prej luftës, kam kënduar në festën e 28 nëntorit para komunitetit shqiptar në Halifax dhe kam kënduar një këngë anglisht. E aty më ka ardhë pasioni muzikës dhe aty prindërit mi kanë shikuar që ka ndonjë talent dhe s'pas ka frikë shumë para publikut e aty u konë momenti i parë. Pra ju përmendet që në Halifax keni patur një bursë afatgjatë e cila ju ndihmoi të trajnoheshit në fushën e teatrit. Po më tej, si vazhdoi trajnimi juaj si artiste në disiplinat e ndryshme? Mas Neptune teatrit, kam qenë në New York dhe aty kam studiu aktrim dhe këndim dhe vallëzim në Cap 21 quhet, edhe aty kam studiu me bursë dhe ka qenë 6 javë programi, eksperiencë fenomenale. Po. Po shkollën e mesme ku e kryet ju? Shkollën e mesme Dartmouth High School in Dartmouth, Nova Scotia. Mas shkollës mesme kam ardhur këtu në Oakville te Sheridan. Sheridan College. Po. Aty në Dartmouth ka dhe shqiptar të tjerë apo i vetëm ju ishit? Po, është Halifax, Dartmouth është pak si njëjtë, edhe është një komunitet i vogël, ama jena shumë të lidhur, po, tepër. Festoni bashkë 28 nëntorin e këto? Po, babi im ka qenë drejtori e Albanian Canadian Association në Halifax, kështu që i ka planifiku disa mbrëmje, po. A keni bën herë në plan që të zhvendoseni, të shpërnguleni në Toronto, apo ju pëlqen Halifax? Halifax është tepër vend i mirë, kurse për aktor është pak më vështirë, kështu që unë kam qef me nej këtu në Toronto e familjen e kam në Halifax. Unë ju përgëzoj shumë për gjuhën shqipe që e keni ruajtur kaq mirë. Cili ka qenë sekreti? Sekreti? Juve jeni prej 4 vjetësh mos gaboj larg familjes apo jo? Po. Jeni gjithë kohën me anglisht folës, si e runi shqipen? Jam e vogla, 6 në familje, një motër e kam Zvicër, tjera familje është në Kosovë, në për Gjermani, jena shumë të lidhë familjarisht dhe
Komunikojmë shpesh, po. Është shumë e rëndësishme që ta marrësh historinë dhe kulturën tonë, edhe me ato vjen edhe gjuha. Se gjuha, për bëj tash si një metaforë, është sikur pak si instrument. Nëse i bjen your whole life, edhe e lën për 2 vjet, normal që hu pak. Ama kur kthesh në Kosovë ose në Shqipëri prap, 1 muaj dhe të kthehet më në ren. Do me thonë, nuk është shumë vështirë, veç nëse je si komunitet, nëse të ndihmon familja me majt, ajo është ma lehtë. Ju e shikoni gjuhën shqipe edhe si një mundësi punësimi në të ardhmen me u aktivizu në aktivitetet të ndryshme që mund bëhen në Kosovë ose Shqipëri si aktore ose si këngëtare. E shikoni dhe gjuhën shqipe si pjesë të karrierës suaj artistike? Po, normal. Gjithherë kur të këndoj dikon ose anglisht ose kur të bëj tjera aktivitete, e tregoj vetveten shqiptare dhe 100% kam qef me shku në Kosovë dhe në Shqipëri edhe me këndu në disa festivale, kam qef me arritin të Eurovisioni, kam disa amo deri tash 3 vjet kam pas qef më fokusu në shkollë edhe me kry shkollën, se hala jam e re dhe besoj që s'ka problem me arritin disa aktivitete në Kosovë, amo njerë pata qef me kry fakultetin. Now let's switch in English, because I understand for you it's much easier to express your ideas in English when it comes to professional stuff. So tell me a little bit about your professional career during your studies. I've been lucky to be in a variety of different shows, in a variety of different plays and musicals in my life, from operettas such as Gilbert and Sullivan, Pirates Penzance, to Sondheim classics such as Into the Woods, and most recently I did a production of Sweeney Todd here at Sheridan, where I was lucky enough to play the role of Mrs. Lovett, and that was directed by Adam Brazier and Jeffrey Heward, who just the most phenomenal creative team, and that was quite a learning experience because it's, in my opinion, one of the hardest shows because it demands a lot of you as an actor but also as a musician, and completing that was just such a highlight for me. And a day after that closed, we did a production of Rent at the Panasonic Theater. My entire graduating class was part of that. And we worked with Leslie Wade, who is currently the Associate Director of Jesus Christ Superstar on Broadway, choreographed by Mark Kimmelman, who is the Assistant Choreographer of Jesus Christ Superstar on Broadway, and they work constantly at Stratford Shakespeare Festival here in Canada, which is a dream for any actor, really. And it's just, it was so inspiring and so thrilling to be part of such an exciting new project here in Canada, because it's something that's never been done. For a school production to go to a Mirvish house, which is the Panasonic, was so thrilling for us, and that was in large part thanks to Michael Rubinoff, the Associate Dean here at Sheridan. Yeah, and we just completed that, I guess, 2 weeks ago now, so. Which is the area that you feel stronger? Sheridan is kind of known for having extremely broad range of training available to students. So we train in acting, singing, dance, but we also train in pop music for students that are wanting to pursue recording arts. And then we also train in straight acting. So really you develop a lot of different skills. And over time I've become so passionate about musical theater, but I've always wanted to, create pop music and hopefully down the road make a CD. So I'm kind of I have a lot of different broad dreams, but I think if in time I settle into one of those aspects of performing arts, I'll be very happy. So, Tringa, what do you want to achieve in your life as an artist? Gosh, the actor in musical theater, geek in me would aspire to be on Broadway, and that would be very thrilling. But I think as long as you're happy doing what you're doing, and as long as you're keeping busy with yourself, I think that's kind of all you can ask for in this field, because it is a tough one, but you always should, I think you should always dream big. So I mean, I'd love to ideally work in New York, and having lived there for 6 weeks training at Cap 21, I fell in love with the city. But also, again, I'd love to work, at Stratford or Shaw, and then I'd love to do concerts all over, and I honestly, because I'm from Kosovo and I was born there, and that's my home. Like, I love Halifax and I love Canada, and this is my second home. Yeah. So I want to go home and perform there in my language, and make music in my language, and kind of show the world that it's a little country,
but we have a lot of soul and a lot of passion with a lot of it's a newborn country, you know? It's newborn, and we have a lot of talented people that can do a lot, so I have a lot of hope. You seem very determined, but what about competition? Are you a competitive girl as well? Because I'm the youngest of 6, as I was saying, I've always just been naturally competitive with myself. My parents have always taught me to strive for the best, and as soon as you think you've reached your best, you just keep pushing. And you learn very quickly when you're in this business that as soon as you try to compete with others, it holds you back, and it stops your creative juices from flowing. So I think you just need to compete with yourself to always want to be better for yourself, because there's just no point in competing with negative others. Feelings, right? No, because everybody's different. Everyone has something very, very different to offer. I have a different background than someone else, and we all have different skills. And when everyone comes together with their different skills, it just creates magic. And that's what theater and performing is all about, in my opinion, just a community of artists coming together. Is there any person in your life that you value as the most influential in terms of your career? I think, and this is kind of probably a cliche answer, but really my mother's has been the one that's kind of been there for me throughout everything, and she is such a strong woman, and especially since we having come from the war, nothing has held her back. When we first came to Canada, now she has her own business, and she's the person that's showed me that you can achieve anything if you just work really, really hard. And she also is a beautiful singer and actress herself, so I've always kind of aspired to be like her. Now professionally, and actors that I look up to, I mean, of course, Meryl Streep, who doesn't look up to her. She kind of epitomes what it's all about. She can just dive into any character and make it her own. And then in terms of singers and Albanian singers, I love Ilir Lena. She's got this amazing Najmia Pagarusha. She's got, I mean, who doesn't love her? So I'm influenced by a lot of different people, but my mother is the top. Very nice. You mentioned Ilir Lena. Can you sing something from her? Oh yes, sure. I can sing a sonata if you want. Please. Rrugës si trishtuar, dikush poet si një I dashuruar, dhe fare vetëm dashuri që humbi, duke kërkuar si erdhi fundi, I ku vete la. Faleminderit. Nuk kam marrur akoma. Le di kthehemi edhe një herë gjuhës shqipe. Ishte mamaja juaj ajo që më kontaktoi dhe më sugjeroi. Edhe në një farë mënyre vërtetohet ajo që thatë që është personi që ka ndikuar më shumë në jetën tuaj. E shikoj që ishte shumë interesuar që edhe vajza e saj të dilte përpara kamerës Pasqyrës Shqiptare, dhe unë mendoj se ka bërë një sugjerim shumë të mirë dhe gjej rastin ta falenderoj. Si quhet mamaja? Tringa Rexhepi. E falenderojmë pra Bedrije. Tashi po t'jap mundësinë që të flasësh përpara kamerës Pasqyrës Shqiptare, t'i përshëndesësh bashkëdetarët, qofshin ata nga Kosova, nga Shqipëria apo trevat e tjera, cila është përshëndetja dhe mesazhi juaj për ta, sidomos për të rinjt. Ju falenderoj shumë dhe faleminderit Pasqyra TV. Shpresoj që kjo epizod dhe Pasqyra TV në përgjithësi do t'jep inspirim dhe motiv për t'u angazhuar si komunitet shqiptar në Kanadë, dhe sidomos për gjeneratat e re në Kanadë është shumë e rëndësishme që nuk ta humbi kulturën dhe historinë tonë. Faleminderit shumë.